A do pranoni të vaksinoheni? Më qenë se do pranoni. A gjinaso? Po. Se ka marrë vendimin akoma. Se ke marrë, po e mendon? Po e mendon. Jo, për kësaj sepse do të jetë një fushat vaksinimi që pritet të bëhet brenda muajit prill. Në varësi të llojit vaksinës, në fakt. Në varësi të vaksinës. Unë këtë pyetje kisha, domethënë do e zgjidhni vaksinën? Në qofë se është mesazh që marrim të gjithë këtë. Jo, është çështje sigurie. Është një çështje që mund të thënë është çështje personale. Tashti, po kur e thoni ju është edhe çështje perceptimi publik dhe njerëzit dëgjojnë, thonë po se bëri kandidati, po unë. Po. Do jetë një çështje që po jo për duhet ta bëj sepse është në kontakt me njerëz dhe ka dy fish këtë përgjegjësi. Për atë informacion që kam personal edhe të mjekëve të mirë shqiptar, duhet bër, pavarësisht këtyre elementëve të komplikimeve etj. Etj., të cilët mund të jenë përqindje shumë të vogla, po s'kemi nevojë të jemi paranojak për ato, kur bëhet fjalë për një dëm shumë të madh nga pandemia. Sa i përket asaj që Elira thot, unë mendoj që e kemi bërë kaq shumë vrim, vaksinën përpara se sa të vinim sot, sa i kemi thënë kaq në ditë duhet minimalisht kaq duhet bëhet testimi, minimalisht kaq vaksinimi. Sa që nuk besoj, tani kemi ardhur ke situata në cilën ne e kuptojmë që ajo që thamë po bëhet tani dhe nuk besoj që ka njëri në Shqipëri që nuk e di që ne le të themi bërtitën fort për testimin masiv dhe për vaksinimin. Kështu që mendon që do kthehet në fushat edhe vaksinimi? Unë mendoj që kjo është një gjë e cila do duke në një farë mënyrë si një kopje. Se kjo është, si ato gjëra Ilva që Amerikanët do të quonin obvious, kjo është pa diskutim që duhet të ndodhë. Tu sot ne du të kemi vetëm lloj vaksinës që vjen. Unë personalisht jam pjesë e stafit akademik në Fakultetin e Shkencave Sociale, atje më duket që do të vi AstraZeneca, dhe do të bëj ato që do vi si vaksin, pa si diskutim. Po flisja për fushat elektorale, që mund të shfrytëzoj për fushat elektorale për kapital. Nuk më duket një... Unë besoj që deri në zgjedhjet amerikane, deri në momentin e Bidenit, kjo mund të përdore si një kartë elektorale. Unë besoj që tani është një detyrim absolut. Dekor.